Spitali i Gostivarit ka realizuar dy operacione laparoskopike për largimin e tëmbëtit të dy pacientë. Operacionet janë realizuar gjatë ditës së sotme, operacione këto të cilat ishin ndërprerë që para 4 vitesh. Për rikthim të këtij lloji intervenimi, Spitali i Gostivarit ka lidhur marrëveshje bashkëpunimi me Spitalin 8 Shtatori në Shkup. Drejtori i spitalit, Argent Muça, tha se me këtë bashkëpunim, mjek nga Shkupi do të trajnojnë kolegët e tyre nga Gostivari për t'i kryer vetë të ardhmen këto lloj operacionesh. Muça ka falendëruar me këtë rast mjekun Arben Karpuzi me prejardhje nga Gostivari që punon në Shkup për asistencën e dhënë sot dhe Ministrin e Shëndetësisë për sigurimin e aparaturës adekuate, me të cilat, siç ai tha, në të ardhmen do të realizohen edhe intervenime tjera, të cilat janë edhe më të komplikuara. Pas një periudhe 4 vjeçare ku kishte një pauzë me operacionet laparoskopike, sot filluam sërish dhe sot u realizuan dy operacione laparoskopike, heqje e tëmbëtit. Fillimisht i falënderoj personelin mjekësor të Spitalit Gostivarit, kirurgët, anesteziologët dhe posaçërisht doktor Arben Karpuzin, me të cilën faktikisht me spitalet në shuetëm një marveshje bashkëpunimi, Spitali Gostivarit, me Spitalin 8 Shtatori, dhe në të ardhmen doktor Arben Karpuzi do të vi këtu dhe do të nëndimojnë në një formë përkrahje dhe edukim të mjekëve të ri në specializim që janë dhe specialistëve të ri. Sigurisht të e faleminderojmë edhe Ministrinë e Shëndetësisë për përkrahjen e parezervë që ne jepë qëf në aparatur edhe shërbime tjera. Në të ardhmen sigurisht se do të realizojnë edhe operacione tjera, jo veç heqje e tëmbëtit, po edhe operacione më të komplikuara, si që janë tumoret të zorve, të lukthit e kshumë e radh. Kjo do tjetë edhe një lehtësim për qytetarët e Gostivarit dhe rajonit përreth, për shkak se disa nga operacionet për të cilat priteshte me javë ose muaj për të realizuar në klinikën në Shkup, tash do të mund të realizohen edhe në Spitalin e Gostivarit. Ndërhyrjet janë kryer të dy pacientë, njëra e moshës adoleshente dhe tjetra e moshës madhore. Operacionet janë realizuar nga Besnik Zeqiri, mjek pranë Spitalit të Gostivarit, i cili ka falënderuar kolegët e tij të cilët kanë qenë me të në sallë. Ai tha se të dyja pacientët janë në gjendje të mirë. Zeqiri tha se me këto lloj operacionesh tashmë pacientët e Gostivarit me rethin nuk kanë nevojë të presin gjatë dhe të udhtojnë deri në Shkup. Dia operacionet u pritën me sukses, duke i falënderuar pikëpari, domethënë të gjithë personelit, duke filluar nga motrat, nga instrumentaret, nga motrat e anestezisë, mjekët anesteziolog që janë të gjithë të kiqur në këtë punë, dhe gjithashtu edhe mjekët e ri, edhe mjekët specializant, po edhe mjekët për të vjetër që edhe më parë, domethënë i kanë bërë këtë operacion por në mënyrën klasike dhe tash pas 4 viteve kthehemi që sërish ta kemi operacionet laparoskopike. Sot filluam me heqjen e tëmbëtit, por të gjitha operacionet tjera. Gjithashtu edhe siç tha edhe drejtori, operacionet më të komplikuara që janë të lukthit, të zorve, të trasha, të zorës së trash, të gjitha operacionet që deri më tani pacientët tanë është dashur të shkojnë në Tetov apo në Shkup në klinika, prej këtij momenti do rikthehen në Spitalin e Gostivarit duke pas përkrahjen, domethënë e Ministrisë të Shëndetësisë, të cilët kontribuojnë që drejtoria apo drejtori i Spitalit të Gostivarit të na sjell për të punuar, domethënë pikëpari na duhen edhe mjetet, të cilët në fillim do të thonë ministria ka filluar ti bjerë, domethënë siç janë aparaturat më të reja, aparati më i ri laparoskopik, gjithashtu edhe aparaturat e anesteziologjisë, po gjithashtu edhe instrumentet të cilët na duhen për të krijuar këta operacione. Adnan Xhabiri, mjek anesteziolog pranë Spitalit të Gostivarit, ka falënderuar drejtorin Muça për realizimin e këtyre operacioneve, i cili tha se ka mundësi të madh për ta transformuar Spitalin e Gostivarit si nga infrastruktura, ashtu edhe me resurse njerëzore. Sinqerisht, mu personalisht më bëhet qefi, për shkak se këtë gjë e kemi dëshiru, e kemi prit, sot është dita e parë, një jetë është i rëndësishëm hapi i parë, pastaj thuhet se bëhen miliona hapa tjerë më le. Falënderim të veçantë drejtorit i cili është ka një vullnet të hekur për ta transformuar spitalin tonë në gjitha aspektet, qoftë infrastrukturore, qoftë me resurse njerëzore, qoftë me shërbime cilësore, mjekësore, dhe sigurisht Ministri i Shëndetësisë, profesor Taravarit, i cili ka vesh si ndjenja dhe ka derë të hapur gjithnjë për nevojat tonë. Ky shërbim, gjithsesi largimi i tëmbëtit me laparoskop, do vazhdon të kryhet edhe në të ardhmen, sipas nevojave dhe kërkesave të pacientëve në Spitalin e Gostivarit.